Po. Bom, po është për dhe. Ani kur të se ka shumë foto me shoqe të veta, se edhe nja dy shoqe që i ka pas në klasë, i kena na diçka tash, se i ka njoftu me ka kusherit tonë, që është. Edhe unë ju rrit, to rrit që shisha to kap aty gratë me babin për qafe. Që shumë do ke absurde, ama ta shumë. Edhe gjithë e ke bo, tash për një, e kanë pas kolegën në komuna, nuk e di, a në gjykatë, sepse na në gjykatë edhe komuna janë kamen një bërë. Edhe tu ka udhëzu shtë një rast. Tha, ku qa ka bajë, tha në një një pa mas një. Tha, vëlla me pas di që pa që të pa e marrë dhe isha. Që si madhe, shumë i lazdrum duket që u kam babi. Dhe në qevani që shi duket dhe i shumë i pashëm që u kam. Edhe mu që s'u pëlqejnë bjundat. Edhe i thamë edhe bab, nashta me qëta sy me konë se shkan, ku me. Në atë kohë s'ka pas ma mirë, tha. O des. A ka foto kur u konë ushtar, garant? Po, shumë i bukur për me. Edhe aty që ka atër fotot jo bardhë dhe zi, po një farë ngjyre, s'po di. Jo kejt bardhë dhe zi. S'po di, kanë sikur si u dy qysh janë. I kena dhe foto, po të bukura. Ha! Pse? Cigaret! Po na thojnë mëre? A ti qëto e kemë të kryt? Edhe shkurta, kështu, 100 puna i ka ndru. Kur as nuk e bën bën, as nuk mërzitet. Si pëlqen i punë e ten, janë i shkon kryen kurs për një diçka, si pëlqen e ljen, shkon deri në Amerikë shku ka punu. Se është një përmire, kështu. Apo me shka ku work and travel kështu? Edhe po shkon ka 3-4 muaj që ashtu punon, kthej gjithë edhe kur s'janë ka Ama visa. nice. Edhe u vrejke që si tipi, seriozisht. Ama unë në shpi me Se ta shumë e jam gjallë. sheqej. I tha e të në majtë kur më të rënë ty kështu. Po qa mu ma bërë me gajtë të tem. Që unë që unë afshin edhe do të me lutë për me shku në market. Të në ditën e lësë për me shku në market. Si jo, si a prish vetit për sen. A banoni bashk? Jena që ka të bashkë. Ju të katërt ata? Edhe Virduna në shoqja. A, babi, e ka shkurtën. Kur jam kanë ma e vogël, që e gjellë isha shkurtën. Një herë u ka mami më bajnë. Edhe, a din se diqysh ti i vrejnë sen ma ndryshe, e prind kur e kanë ti kanë qef, sa do që thojnë një kina këtë njejt, nuk është ashtu. Edhe kë babë se shkurta ka shumë ma e gjallë. Unë e gjithë më isha me jashtë një kryq që shkurta shumë demel edhe zënë sen edhe po na hanë neve për budall. Ishte më në shkurta, zhluni edhe një ta në Prishtinë, e dy motrat e një të martune, unë në shkurta dhe gjeni në shtëpi, ma unë mi shkoj në baja, nuk e di qa. Unë jam konë në shkollë fillore, as të mesmen. Krejt punë që i kry tane dhe ditë sa s'ke mami. O kur gjobër nuk bani as që t'ke qaj, as bëjke buk. As nuk fshinke, as sen hiq hiq. E ka pas rej bre babi, o des, e dhe pse rej? U qumë rej e shkurta. Rej njëti, kur erdh, unë veç ke shansë, ati që më thet, s'më ka rej, po veç u bon, që po më rej në ziteja, lo se pranojmë. Ta më lajke, më ka një rej. Se kur të më men që më ka rej babi, për shembull, s'na ka prej kur, kur, kur. Po se kur u ka për shumë, nëse i na ka, na ka ndo, qaj që ka po që ka pak ma shumë paj, ka hongën ajo. E me shkurtën si i noti këm pas. Nëse shumë kur i merr shumë libreza. Me pasën ai katër, e shkurta krejt pesë, që unë kopsha për nati. Unë më kujtë, po, për shembull një katër në gjysmë vjetorin e parë, tani në dytin me përmisu. A, me ata. Ama për që s'ma prish kështu? Është sikur me ka ma e vogël se unë, një ma e madhe. Unë e bëj plan, për shembull, hajde me shku qëtu. O, për që, në sa dush, në sa ora mi thonë, hajde qëtu, ajo që ato vjen. E kur të më thotë ajo, e pritem, unë ti thot nga i që. Tani që o që zhluni, se zhluni është për pas të ti. Është asy që tham do m'ja ik për dhe ngjyrën në burra, lënë a një birë të maqinë. Edhe zhluni thot, a, ti me ngua ururën, kur thot mu që me fshi që shengën, mi shku për ma. Ti e thona i shikë. Ajo do ke shumë e qeta që ajo është Loni. Oke, që ajo ma e gotë që ke. Loni është e qetë kështu, po veç shumë e prekshme. Shumë. A është e që jetë hotri, a? U vrejke. E s'me ba mu të kap Loni. Ku, ku? Edhe që ke bo para 2 vjetë ti për me. Po s'ba zhurëm shpesh. Jo, ta më puna dhe me mjetë hotri dhe me bo zhurëm shpesh. S'bohet. Kur, edhe shkurta s'është bash, po shkurta ka një varinati, sa dhe asaj me i shumë hotri. Për shembull, me i e vrej me babin, me mamin. Pse e thirra ato, pse më thirre mu, që se sa ne kanë, unë gjithë keshim ato, kur janë kom atë vogla. Për shembull, nëse kena i na konë të hangër naj sen ose diçka, e ka lëshu njëna një llaf, tjetra u shku në dhomë të kajt. Unë kur s'ja kom prish vetë për me hangër, me pi, po që unë pishoj unë. Që t'ja pishoj një pëndallica, jo me të hangër, se i që u domë. E që të të ke mami, o ti kur kec ki me hek një. Të stanin për sem, po bre. Ani që unë masi ti kry punë të mija. Mos i të ngina. Po, që unë të më buk. Po që mi që unë buk. Ec, mëre. E tasha për Lonin shpesh është sikur kry një kund vogël ose garant kry një kund Jo, kërë vogël. hanë vogla ma shumë për tesh. Tash jo. Tash për gjithë për me shkurtën që ato për me fshi, veç që thamë, dil pa është zëllën, dil pje një kafe, mos të të nejtë. Kur s'është banis, nuk e pres. Po që, të më po që nga fshi të bëm këqyra. Ose thamë, një hajtë që shkën dhumë fkej. Veç mos dhe që po për i nati sillet. Ja, sallaj. Jo, një me të shkon mrena jo në vend t'juve. Llugë kish bo. Farë tipi. Po këtu në shpi ma e zhësh me emër, për shembull se shkurte. Po ti ja si që bën ma vet, që s'nalet goja. S'po di, ndoshta, po këtë ndryshe e shkruje jashtë dhe kur i me në sen, ndryshe është shkurtish më në. Po, i shkon. A mo ti si e tip, që ja kishe thonë so Anitës që ato lafe që ja tha shkurta dje. Se besoj që ja kishe thonë. Ndoshta, jo, si ja kisha thënë. Po, okej, e di që shkurta këtë, se shkurta unë kom thonë, a di që e këqyr me bigon, o Allah, edhe një kap kështu të kapet. Po mi kumër se kum për cilën e E, që... shkurta është që e këshyrë shumë, a? Për shembull, unë jam të këshyrë diçka në prajmë, edhe që ja futi këtë. Kja nisë të më kapet. Po, kë para një javë i ka thonë. Më më dalë. Se s'më më interesë qatë shumë. Për mua, the kena i sarë. Sigur të vaj edhe që të po kujtimi do të me dalë se se të po. O, zët. Dhe i ke t'jau për jo familje madhe ta shkrejt e vëtë në kushtrimin. Allah ile. Se ta ju shujmë bashkë. Edhe kështu më ka dhe familjar në Amerikë, s'di që më theke. Në Amerikë, dikun jashtë. Në Zvicër, a? Gjithkohë, është në Amerikë jo. Nëse nuk e di, më tha. Tha, ka shumë familjar, tha, kur tha, këtë si di, tha, tha, familjar të jo, tha, e ka dhe vlak, e vëtë një krejt. Dhe do është mi u thonë. Mi u qit pak nërmen. Jo, ku thonë se, me në gjasë më njeke që ajo ka mirë. Që ajo të e bo make-upin. Thash, mos ma leni më në kushtëni me dalë për antën, e mos glabi për titke. Thash, që të më e dure i glabi. Ama tash me bu me najtë me nënë që e kam piteje bakshish. Që si jeti që ti përmend Sa menoj që unë një pak, tani dalë së më një heq. Ha? Sa menoj që unë një pak, tani së më një heq. Të cila pjesë po të në gjë pak, të shke që e thash, a? Jo të qke heq. Ja, edhe më se si dijet. No, për që është të prit në i kush që qona sjella në kry 9 man. Që ajo kur gjë për najkon që është për mua është mjaftu shumë. Kështu që le të fitoj me i miri. Inshallah veç nuk jem dark. Me ta di që të Par dark që me pa. Hajde apet me ludën më shkon muhabetin darkat në minime veç. E kryni shpejt, besoj, e? E që, Bibi, tash në minime ka me konkret me ka të shtë? Vaj ty me hera e dytë s'po ti, apo është rasisht. A mënyra që shpi nominoj. Mënyra që shpi nominoj. Nuk po jap tjetër alternativë për tre vetave, s'po di. A është puna që jena të nominuna qaq personat njëjtë po dolën veç tre veta? Qa ta s'pe di de? Unë e di kështë nominu këtë javë masë shumë të. Së të kanë nominuën, s'ke puna për me nominu që edhe arsyeja jem ke për me. Me aktivizu. Jo, forcu televotimin i thash. Qish? Me forcu televotimin. Thash se po menojnë që janë shumë lejtar të fort. Edhe normal nëse kish dalë që ajo e jemja që kanë gabu, për një me i shkon ashta si gjysmë finale që kë nominim. Okej. Ta ka nisur në ma se 12 të umin edhe kjo. Me kush po menon ti që mas shumë ti? Hmm? Kush po menon? Që me mas shumë ti vota u dalë nominim? Unë a? Jo, mëri, të qëfar. Ti vish ke pos ma pak se Alba. Ma shumë se Alba, nashta një, dy. Se ty të ka nominu Labi, të ka nominu Dëllqe, e, nashta edhe Hygerta të ka nominu. Edhe Arditi ka shansa. E që ta tjerë të këti ka nominu. Si di edhe Lutë. Lutë se Arditi jo. Se Lutë e di që njënë e ka nominu Lapin. Edhe këta tjerë krejt janë Lap, e, Labi, kë, Ludo edhe Alba, Labi, Ludo, Alba. Kush dikush e ka nominu këta dy, dy, që ka ndro. Hygerta dhe Arditi s'janë nominu hiq. Edhe na e kena prej Lapit një vot. Po tash kur i mënën në matematikat e këtyne, mas pari Arditi dol me votat publikut. Okej, u këty me bilet këty, qa të bo? A jeni të punoj ndryshim, s'unë s'po shë. Pse do të me majtë ty me t'jek? E? Në ka logjike që po thu, po. Se di. Pse nëse publiku ka dashur me po jashtë, po prap bileta e kthimit është tjetër sen, është fat i njerit, ajo s'mëre të ndryshu kur gjo. Prap dojnë me po publiku jashtë, dhe njëti njeri është kur gjo s'të bo. Unë s'po tham se ti dosh me bo, do të me ndryshu edhe sepse je nominim, ose sepse ka njëherë edhe nuk mund është ti e qaj, po na si lojtarë tjerë do të me ditë kanë me nominu. A më nën që edhe në raport me ty si jam të bo kur gjë? Jo, unë jam të bo me ty, po rri me ty. Sa, po të dhim në ashka? Mhm. Pri dhimbjes të madhe e kam. A më jo, Për shumë arsye që ky nominim po më pëlqen. Veç me pa kush o kush. Mi matë forcat pak pse jo. Nëse dalon e? Ti mi merr teshat. Mo jo me bo si fore që është bëjsh anë me ty për labin. S'kam qef me ngu ashtu ti. Veç që i merr zonës të një, ti që i merr ishtin kesh. Mund është me kajt, për shembull, ka tha. me bo ma interesant, a din kishe veç përfshi një troq të. Pak për efekt kamerash me bo. Edhe vajton pak me minel. Nëse ja pije cigare. Që dalën e. Dhe s'ka një atin kështë që që tash që të ditë bashis. Lëshoj pak musteqe. Se di se nuk po di, thellë, thellë s'po menoj që ke me dalë ti. A? Thellë, thellë s'po menoj që ke me dalë ti. Qyre mu ma shumë vjen mirë me më thonë s'po kam qef me dal, se sa s'po menoj që del. S'po kam qef, diçka që është dihet që s'po kam qef me dalë ti. Fa qefit me pas me dalë ti me nejtë lutë me labin. Ajo nuk do diskutim. Edhe s'është që po iki unë e qësajna që s'po kam qef me dalë ti. Po në këto që po ta them, nuk menoj që del ti, po ta them për diçka tjetër. Unë i kam të sene shumë të qarta që si bi rrotull. Sene që pëlqelojnë në në kuptu shumë. Që s'du me dalë ti, normal që s'du me dalë ti, çfarë seni pa lidhje. Po në të auror po kom qef me një. Po e din. Ashtu ditë e fundit pak. A? Shtu ditë e fundit pak po thëm kanë bo skeptik. Po ki qef mu bo ti, skeptik. Mm? Po ki qef mu bo vetë. Po... Çfarë avantazh marrë më të bos Arditi? Pse a thana kërë që ka me pas avantazha? Po thu që s'ka, e? E? Po thu që s'ka, e? Jo, s'ka kërkush. Superman, nëjse. Pa që të kapiten e ka një avantazh. Jo, çdo herë. S'pas kam me pas, po. A dhe si kam një tesh ata? Jo, mëre ka ardhë harqi. Gjatë gjantën. E kaptin. Cigaret. Jo se atë s'më qoj mokën, s'po ta kthem ludo qysh duhet. O, lej që aty se i shojnë, o ludo. Po du mi nej gati. Boqit. Godes, ndresh ma fustanin e vë ma të premten. Tesha. S'pa nej gare. Bëma me lidhsa. Mos bëni ai gore me patin. Tharë se po kthehet. Një ditë të qëtë të fletë qëto, për mas, fillim e nej qa mirë, sa e kanë të pushoja kamera, rrrr, të kry qëto. Garant kam dalë me me. E të kuptu? Po, Për mu fshef, se thëshin me fletë, që aty mu fshef, nuk kap kamera. Edhe ajo fill, u sjell, pëm, pëm, Atë të drejt të të komt. Hajde të sanë thash, qa? A, dhe qa? O, ku je, ej? Ku shkoj maraj? O, Qa kem të folë, be? Për nominime, diçka. Para, ndërkohë për nominime para 30 minutave. Kam të folë që po ki qef më bo skeptik, a s'di qysh ke, a e kretëm qëto. Qysh edhe ne? A, për avantazh, të arditit. Po, e, Për? thash që jo gjithmonë. A, avantazh, po. Jo s'pa pra s'i thanë kur gjë, pra. Po ma mirë se pas avantazh, se avantazh i kapitenit mi që tri qifte. Po dhe. Unë menoj që avantazh ma të fortë s'ka pas kërkush.